Muaj shkurt ka nisur me një rekord të ri të çmimit të karburanteve në vend. Këtë të martë, 1 litër naft në një prej operatorëve më të mëdhenj në treg kapi vlerën e 193 lekëve. Rritja është 8 lekë më shtrenjtë pasi në 2-3 muajt e fundit çmimi varionte deri në 185 lekë për litër. Ky çmim nuk është reflektuar në gjithë tregun, por operatorët thonë se rritja është e pashmangshme pasi sipas tyre, një fuçi naft në tregun e huaj ka arritur në 90 dollar. Për ekspertët, ky trend ishte i pritshëm. Një rritje që vjen si pasojë vendimit të këtyre, le të themi, të shpërndarësve të shumicës së naftës, që për arsye të ndryshme mund të vendosin. Nëse ne do shikojmë çmimet future, domethënë çmimet në të ardhmen, përsëri kanë tendenca rënëse. Kështu që kjo rritje nuk ka ardhur si pasojë ndryshimit të çmimit në bursë, por ka ardhur si faktor të si pasojë faktorëve të tjerë. Të brendshëm. Një tjetër faktor që ka ndikuar në këtë shtrëngtim është edhe paketa fiskale e miratuar nga qeveria. Tashmë me ndryshimet ligjore të hyra në fuqi, mbi taksën fikse të aksizës do të shtohet edhe norma inflacionit vjetor. Kjo politikë fiskale rrit automatikisht me 2% më shumë çmimin final të konsumatori. Ndryshe nga rrogat, ndryshe nga, domethënë le të themi nga të ardhurat e qytetarëve, aksizën qeveria vendosi që ta indeksonte në bazë inflacionit, domethënë praktikisht kupton rolin që ka inflacioni në ekonomi. Kështu që do kemi një ndryshim të vazhdueshëm si pasoj të ndryshimit të inflacionit tek aksiza. Qeveria ka vendosur në thonjza që mënyra më e mire për të rritur arkëtimet e të ardhura nga tatimet dhe taksat është që her pas herë ti karikoj ato të çmimin naftës sepse është një ndër produktet le të themi që ka më pak evazioni ose konsiderohet me evazion zero, por që gjithsesi është një mënyrë e mirë për të vjelur këto të ardhurën. Ndryshimi ligjor që ka hyrë në fuqi nga 1 janar është i vlefshëm për produktet që paguajnë aksizë, çka do të thotë se pritet një tjetër val çmimesh. Kjo rritje do shikohet edhe për të gjitha produktet e tjera që kanë aksizë brenda. Kështu që me shumë gjasa në të ardhmen do shikojmë një indeksim të një rritje të çmimit të kafes, një rritje të çmimit të pijeve alkolike e të tjera. Prej disa muajsh qytetarët po përballen me çmime të shtrëngtuara duke bërë që inflacioni të arrijë nivelin më të lartë të dekadës së fundit në 3.7% gjatë muajit dhjetor.